me shef, rrugës jena, ja jam tani Kallzoj more zvonum. drejt, kallzoj drejt. Po që haj, tëm. Pse s'pi kallzon drejt? Qysh mora pe çfarë oferta për Bajram kitë shumë mega O, a aksioni? din që të pej punës. Po ti bele të më qëtë pas porës, ja me rëndësi me shfrytzu ofertën. E, Ofertë, ofertë, ofertë. po që farë fshi se more. Oh, po e ka ka rodhën zbite për Bajram. O, që shkam nevoj me fshi. Ish, ish. Bravo, hallat koft. Hajde, e pagujna sto dalim jashtë se pa ne me po qet pej punës, kena nevojë për punë. Po të gjithë shivi që se po dore. Y, qa dushki, hajde. Ani ti e din. A të thash be burri jem se kështu mega aksion po qëshin zbritje animo për Bajram. Çka po do me thonë që kanë shu? Mos po dona një set me ble. Vallon që të set kismet. Mora e bleve Bajramin e kaluar Ai mos e mu ka tepra. babaja, tash unë e po do mi ndry. Me një herë të babaja ata. Po, valloj. I zotër E që ma unë. kin gjithë me son qaf? Se kry do me më kërsit prej teje, kry do me më Jo, më kërsit. për qafa, ose për kry. Hajt kry në punë diçka, mos më lodh. Vallaj mirë, e ki se shky mega aksioni, po ta në gjithë ke këkëdhimbjen, se po lëshoj ke zbritje Prej që po aksion, a? tranohesh. Vete kuletën tem. Oj, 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 çmendë moj, çmendë moj, oj.